Jemi rikthyer pas këtij bloku reklamash, sot që nga dita për lajme të mira në fakt, paktën nga Kosova. Xhudistja nga Kosova, nga Peja më sakt, Distria Krasniqi, ka siguruar shkuarjen në finale, në Grand Slam, që po mbahet në Paris. Ka arritur 3 fitore sot, bëhet fjalë për kategorinë e peshës deri në 52 kg, kështu që urime Distrias, dhe është një lajm i bukur për të gjithë shqiptarët, pavarësisht se ku jetojnë. Ndërkohë do t'i rikthehemi politikës, nuk mund t'i ikim politikës. Ritheksoj dhe njëherë, sot në Maqedoninë e Veriut ka pasur tensione që lidhen me përkujtimin e përvjetorit të Goce Delchev, revolucionari Maqedonas, hero për Maqedonasit, por që është ndërkohë hero edhe për Bullgarinë. Kemi pasur arrestimin e 3 shtetasve bulgar në një pikë kufitare midis Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë, që në fillim kanë debatuar me policët e Maqedonisë së Veriut dhe pastaj janë përpjekur t'i sulmojnë fizikisht. Për të gjitha këto zhvillime në Maqedoninë e Veriut, do të flasim me Xhelal Nezirin. Xhelal, përshëndetje. Përshëndetje, Rita. Ashtu si që dhe ishte parashikuar në fakt për datën 4 shkurt për përvjetorin e Goce Delchev, ashtu edhe ndodhi. Pra, patëm tensione sot në një pikë kufitare midis Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. Çfarë ndodhi? Pse ky problem sot? Po ishte një problem që pritej për shkak se në muajt e fundit ka një tendencë të përkeqësimit të marrëdhënieve midis dy shteteve. Para disa javë ndodhi një sulm mbi një qytetar etnik të Bullgarisë, pra, që është shtetas i Maqedonisë së Veriut, e që drejton një qendër kulturore bullgare në Ohër, u sulmua fizikisht nga persona të cilët thuhet që kanë pasur motive politike, dhe i njëjti përfundoi në spital në Bullgari. Si kundër përgjigje ndaj këtij sulmi, në Sofia Tërgoqi, ambasadorin e saj në Shku, dhe kështu që kemi një periudhë të tensionuar të marrëdhënieve ndërshtetërore. Dhe kjo periudhë, sikur prodhoi edhe këtë mënyrë ose këtë formë të kremtimit të ditëlindjes së një nga figurat kryesore të historisë së Maqedonasve, që njëkohësisht konsiderohet edhe një figurë e rëndësishme historike për Bullgarët, dhe për popullin Bullgar. Dhe pikërisht kjo figurë historike është edhe përdon përthëmën e kontestit e midis dy shteteve, kontestit cili është daton që nga pavarësimi i Maqedonisë së Veriut si shtet, por në fakt është një problem që është paraqitur që nga përfundimi i luftës së dytë botërore, kur Maqedonia e Veriut, pra kjo pjesë që sot është janë kufit e shtetit Maqedonia e Veriut, bëhet Republik e Federatës Jugoslave, edhe pse Bullgaria që atëherë pretendon se pjesa më e madhe e popullatës këtu është etnikisht bullgare. Pra, tensionet sot që ndodhën, mund të vihen edhe në kontekst të mos marrëveshjeve disa dekadë që midis dy shteteve, që kanë kulminuar në 2020, kur Bullgaria vendosi veto për nisjen e negociatave të Maqedonisë së Veriut për antarësim në Bashkimin Evropian. Dhe ky ngërç dhe ky problem përkohësisht u mënjanua me të ashtu quajturin propozim francez, i cili vitin e kaluar u miratua edhe në parlamentin bulgar, por edhe në parlamentin e Maqedonisë së Veriut, e që nuk kuptonte ndryshimin e kushtetutës dhe fuqen e bulgarëve etnik në preambullën e kushtetutës së vendit. Dhe ky detyrim pritet që të ndodhe në fund të vitit, pra me një herë pas përfundimit të procesit të screeningut, nga në ekspertëve të Komisionit Evropian dhe ekspertëve vendas, dhe është kusht që vendit vazhdoj më tutje në procesin negociues. Pra, me hapjen e kapitullëve të parë, për hapjen e kapitullëve të parë, duhet fillimisht të ndryshoj kushtetuta. Dhe tani, derisa në Maqedoninë e Veriut ka përpjekje, debate,
tentime që të sigurohet një numër prej 80 deputetësh sa është i nevojshëm e nevojshme për atë shumicë të 2/3 që të ndryshohet kushtetuta, kemi një intensifikim dhe rritje të mosdurimit, mos të me dhe armitësive. Ne dhe tensioneve në fakt. Po, edhe tensioneve, Gjelar. Që duke se shkon në drejtim të minimit pikërisht të këtyre përpjekje. Dhe si duket qëllimi kryesor është varrosja e projektit për ndryshimet kushtetuese dhe projektit të propozimit francez dhe rikthimi i vetos bulgare dhe i Maqedonisë së Veriut. Dhe kjo veto, me siguri se nuk do të kishte vetëm pasoja mbi Maqedoninë, për shkak se në një pakon me Maqedoninë e Veriut është Shqipëria, edhe Shqipëria është në fazën e procesit skriningut, dhe duhet më tutje të hapë edhe kapitujt e parë, pra ka fundi i vitit, jo që mendoj se një veto eventuale bulgare do të komplikonte edhe rukëtimin e Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Dhe për këtyre tensioneve, duke se qëndrojnë disa figura politike, është kryetari partis Rivindja Vrazhdane në bulgarisht, Kosta Kostadinov, i cili është hapur në qëndrime proruse, është një instalim rus në skenën politike bulgare dhe që ka një numër të konsiderueshëm të deputetëve në parlamentin bulgar. Po ashtu është edhe eurodeputeti Gjambaski, i cili është i një partije minore, do të thoja, VMRO-BND, e cila gazetë e fundit nuk arriti të marrë asë një deputet në parlamentin bulgar, po që ka një mandat në parlamentin evropian. Dhe një forcë tjetër politike jo rëndësishme, të cilët sikur të gjitha i bashkon një qëndrim ose një afërsi me Kremlin, pra me Rusin. Dhe në këtë kontekst e shohë edhe këtë tentim që të tensionohet situata, të tensionohet marrëdhëniet me qëllim që po, të mos, po, që të shkohet për sëri drejt vetos bulgare, se kë rruga ty të qonë pasaj, apo jo? Pikërish, pra, shohë një tentim që Rusia në përmjet instalimeve të sajën bulgari që të vendos veto mbi rrugën ose mbi procesin e integrimit Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian. Gjë që pastaj mund të krijojë edhe tensione tjera brenda shtetit. Po, edhe në fakt të pengoj edhe Maqedoninë e Veriut edhe Shqiprinë në procesin e integrimit, se pa keq shkojmë. Po, pikërisht, dhe kjo do të ndikon të shumë keq edhe në skenën politike këtu në Maqedoninë e Veriut, për shkak se të gjitha forcat pro-evropiane, tash për tash e përdorin si levë kryesore fillimin e negociatave e Bashkimin Evropian, dhe në fakt jemi në një periud kur tentohet që gjitha këto forca politike që janë të gatshme që të marrin vendimet mëdha për të çuar vendin përpara drejt integrimi, të bëjmë atë që duhet bërë me qëllim që vendi të ecë përpara. Dhe nëse rikthehet vetoja bulgare, pra do të zhbëhej ajo eufori, do të zhbëhej ajo motiv i këtyre partive, dhe do të dinte, do thoja, mbështetja e tyre në opinion, dhe do të rrite mbështetja ndaj forcave të cilat janë kundër shtetit. Është ato forca të integrimit janë pikërisht forca të njëjta politike me ato që i përmenda në Bullgari. Është qartë, është qartë. Gjelal, ndërkohë në Maqedoninë e Veriut kryeministri Kovacevski po bën përpjekje për ta zgjeruar koalicionin qeveritar, duke futur aty aleancën për shqiptarët. A sjell vota kjo, sa vota sjell në parlament për si e ndihmon Kovacevskin zgjerimi me një parti tjetër shqiptare? Po mendoj se hyrja e Aleancës për Shqiptarët në qeveri nuk do të siguroj numrin e nevojshëm të votave për ndryshimet kushtetuese. Maqedonia e Veriut numëron 120 deputet, ndërkohë që 2/3 e votave janë 80 deputet. Dhe me Aleancën për Shqiptarët, ky numër diku shkon në 74.
Dhe në këtë drejtim mungojnë edhe 6 deputetët që nuk ka se ku të sigurohen përveç të partia opozitare vëmëror të përmanent. Ajo që Alianca për Shqiptarët mund të sjellë qeverisë aktuale është të sigurojë një shumicë të qëndrueshme dhe stabile në parlament mbi të cilën do të qëndronte kjo qeveri. Pra, kemi pasur disa raste të kaluara që matematikat ndryshme politike dhe manovrime dhe taktizime nga ana e opozitës të arrijnë deri diku te 61 deputet me qëllim që të rrëzojnë në parlament këtë përbërje të qeverisë dhe të qojnë vendin në zgjedhjet parakoshme pikërisht në momentet ku më së paku janë nevojshme ato zgjedhje. Andaj Alianca për Shqiptarët tash për tash po siguron një stabilitet të nevojshëm për qeverinë me qëllim që vendi të mos vijë në një situatë kur ti vendos një farforme veto vetvetes. Ti vendos vetvetes për shkak se nuk do të arrinte që të zbatoj ose të implementoj propozimin francez me ato që do të bënte ndryshimet e nevojshme kushtetuese. E kuptoj. Gjeral, në blokun shqiptar, duke që kemi të qartë pozicionimi kush me këndësht, pra të gjitha partitë shqiptare me përjashtim televizijës Besa, janë në këtë koalicionim, le themi, pro-evropian në Maqedoninë e Veriut. Besa, si e tillë, pse është jashtë gjithë këtij kombinimi? Besa ka një bashkëpunim tashmë me partinë më të madhe opozitare maqedonase, vëmëror DPMN, dhe ky bashkëpunim daton që para zgjedhjeve të fundit lokale të vitit të 2021. Dhe si e tillë, Besa nuk besoj se do të jetë pjesë e frontit evropian, një koalicion i cili është në formim e sipër, por do të vazhdoj një bashkëpunim që ka nisur me partinë e zotit Mickoski. Kjo nuk do të thotë se VMRO të përmëne nuk do të votoj dyshimet kushtetuese. Do të ishte një vetvrasje politike për një parti shqiptare këtu në Maqedoninë e Veriut të blokoj një proces eurointegrues ose të blokoj një proces tjetër që lidhet me integrimet në strukturat euro-perendimore. E kuptoj. Ndjes, Gjelal, po më thua që gjithsesi Besa, pavarësisht nga koalicionimi dhe afërsia që ka me partinë opozitare maqedonase, VMRO, DPMN, do të votoj në parlament hapjen e kushtetutës, ndryshimin e kushtetutës, përfshirjen e pakicës bulgare në të? Po, gjithsesi se do të votoj, unë mendoj se nuk do të rizikonte shumë që të rreshtohet kundër dyshimeve kushtetuese, të rreshtohet kundër zbatimit të propozimit francez, një dokument i cili më njanoi vetëm bulgare dhe hapi rrugën dhe perspektivat evropiane për vendin. Integrimi në bashkimin evropian është një proces i cili ka diku 90% të mbështetjes nga qytetarë, nga të gjitha bashkësitë etnike dhe nga të gjitha spektret politike këtu në Maqedoninë e Veriut dhe si një i tillë ky proces pra nuk është edhe aq i cënueshëm sidomos nga ana e partive shqiptare. Andaj edhe Besa nuk besoj se do të marrë guximin që të mos votojë ndryshimet kushtetuese dhe kështu edhe të bllokojë ose të jetë një faktor plus që do të bllokonte sërish vendin në rrugën drejt integrimit në bashkimin evropian. E kuptoj. Ajo që diskutojmë dhe pyesim her pas here, Gjeral, është në fakt që pas zgjedhjeve të fundit atje, është rënja e LSDM-s, pra partia tjetër maqedonase, sepse dy partitë të mëdha maqedonase janë LSDM-ja dhe VMRO DPMN. Rënja e LSDM-s, ikja e Zaevit si kryeministër, kemi tashmë Kovacevskin që është teknicien, më shumë se sa një politikan që është marrë të rjedhur me politikë. Në fakt, qeveria nuk varet vetëm, sigurisht që partitë shqiptare janë ato që bëjnë diferencën mes dy partive të mëdha maqedonase. Por çështja është vetë LSDM-ja, a ka ndonjë ngritje apo e rimerr veten apo rrezikon që të bjerë edhe më poshtë se sa çra në zgjedhjet e kaluara? LSDM-ja në anketat e fundit
është paraqitur si një parti e cila ka dobësuar shumë pozicionet në raport me Vëmërot dhe PMN. Dhe kjo nuk përse që lidhet atë shumë me apo edhe me çështjen e hapur me Bullgarinë, por më tepër me problemet e brendshme që ka kjo parti politike. Bëhet fjalë për fraksionet të ndryshme që funksionojnë brenda saj dhe që dhe i tash nuk arrin që t'i binden liderit të ri pra kryeministit Dimitar Kovacevski dhe këto grupime bëjnë luftë të ashtë për brenda i subjekti politik që të forcojnë pozicionet e tyre. Mi diskutyre grupimeve është edhe ai ishë kryeministit Zoran Zaev, i cili para vitit 3 ka realizuar disa takime me liderin e opozitës Maqedonase Kristian Mickovski, ku ka biseduar për planet ndryshme se si vendin ta çojnë në zgjedhje të paraqoshme dhe pra pas atyre zgjedhjeve paraqoshme të krijohet një koalicion i madh ku do të përfshiheshin dy partitë më të mëdha maqedonase, VMRO, DPMN dhe DSTM, me qëllim që, siç u tha, të mos varen nga vota e deputetëve shqiptarë ose nga partitë politike shqiptare siç ka qenë deri më tani. Pasi si që thate dhe ju, ai balans me disforca dhe politike e Macedonase ka bërë që pikërisht partit shqiptar, konkretisht Bashkimi Demokratik për Integrim, të përcaktoj se cili ose cila parti do të marë pushtetit. Dhe këto, ky rol i kingmaker nga nana e BDI-s në disa ciklet fundit të zgjedhore, si kur ka mobilizuar edhe Zaevin, për edhe Mickovskin që të nisin të bisedojnë për një union, për një bashkim, për një koalicionim, me qëllim që ti ikin në asaj situate si që ishte edhe në 2016, për edhe në 2020. Me përse këtu është një veprim i rrezikshëm për stabilitetin e Maqedonisë së Veriut, për atë kohezion të brendshëm etnik, për shkak se ato koalicione një etnike, ato unifikime etnike mund të nxisin edhe unifikime nga fale shqiptare, nga partit etnike shqiptare, gjë që mund të polarizojnë edhe më shumë situatën në aspektin etnik këtu në Maqedoninë e Veriut. E kuptoj, për ta sqaruar pak, Gjeran, ndjes, po për ta sqaruar pak për shikuesit që jo domosdoshmërisht e din me detaje çfarë ndodh atje. Pra, ka midis dy partive e Maqedonase, ka pasur një ide ose bisedime që të shkëputen, le themi nga varësia apo kushtëzimi i partive shqiptare, me idejnë që të bëjmë ne bashkë, bëjmë ne qeverin, një bashkimi madh i Maqedonasve dhe shqiptarët në një partie vogël mund të vinë nëse do të tjerët letrin në opozit. Po e thjeshtë të zoj edhe për të bërë pak më plastike, më të qartë për audiencën, për ata që na shikojnë. Megjithatë, një ide e tillë nuk do ishte pranuar kurrë dhe nuk besoj që do pranohet ndonjëherë, qoftë nga Bashkimi Evropian, qoftë nga Shtetet e Bashkuara apo jo. Rezistenca ndaj diçkaje të tillë do të ishte nga të gjitha anët. Shqiptarët po e po, po flasim edhe perëndimi. Pikërisht është ashtu siç the, Linda. Është një manovrim politik i ish kryeministit dhe ish liderit të LSTM Zoran Zaev, i cili i ka ofruar liderit të opozitës, pa një mënyrë, një lloj zgjidhjeje që si të dyja partitë të mos jenë të varura në zgjedhjet e ardhshme ose pas zgjedhjeve të ardhshme nga faktorët politikë shqiptarë se kush formoi qeverinë, dhe pajtohet me ty se një unifikim ose një bashkim i këtij të forcave në baza etnike natyrisht do të ndiste alarmin edhe në Bashkimin Evropian, por edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për shkak se në vend që vendi të zhvilloi edhe më shumë konceptin qytetar i cili u promovua në 2016 pikërisht nga zoti Zaev, tani po kemi një rikthim të situatës mbrapsht, kemi një rrëtërim të zoti Zaev nga ai koncept që vete promovoi dhe kështu edhe bëhet në rrezik edhe atë që quhet stabilitet, për shkak se stabiliteti i Maqedonisë së Veriut qëndron mbi marrëdhëniet e mira
ndër etnike, sigurisht, veçanërisht me shqiptarët. Gjeral, do doja të ndjekim një kronik për të parë pak se çfarë është negociuar gjatë kësa jave midis Kovacevski dhe kreu të aliancës për shqiptarët Arben Taravari dhe të kthehemi ta diskutojmë bashkë. Kryeministri Dimitar Kovacevski takohet sot me kreun e Aleancës për Shqiptarët, Arben Taravari, për të aftuar zyrtarisht që t'i bashkohet qeverisë të ti. Do të bisedojmë dhe për bashkëpunim të mundshëm dhe do të bisedojmë edhe për zgjidhje ligjore dhe programore të cila do të mund të avancojnë edhe kapacitetin e shtetit, deklaroi Kovacevski. Taravari ka folur për 5 kushte që partia e ti ka për kryeministrin. Kërkesat tona, të cilat kryesisht janë programore, për kadrovike kemi bërë edhe për ashtu do kërkesa, po kryesisht janë kërkesat programore të cilët shohim prej kryeministrit, a janë të pranueshme për ato si shumicë qeveritare. Ose do të merremi vesh, ose ne do të vazhdojmë në opozitë dhe do të veprojmë si kemi vepruar këto 7-8 vjet, deklaroi Taravari. Gjelal, e dëgjuam çfarë tha edhe Kovacevski edhe Taravari. Pyetja ime e fundit, dhe nëse mundesh në mënyrë koncize, se ky është minutazhi që kemi, edhe kemi shumë në fakt, sepse i kushtohet rëndësi Ballkanit dhe në veçanti Ballkanit Perëndimor. Është Maqedonia e Veriut në situatën që është, ka stabilitet të brendshëm apo ky stabilitet i brendshëm është, si më thon, varet në fije, është në fije të perit? Nëse Aleanca për Shqiptar do të bëhe pjesë e koalicionit qeverisës, mendoj se vendi do të arrinte deri te stabiliteti i qëndrueshëm politik, i cili do t'i mundësonte qeverisë që të funksionojë me performancë më të mirë, ndërkohë që parlamenti të jetë më produktiv kur bëhet fjalë për miratimin e ligjeve dhe reformave të ndryshme. Deri më tani, për shkak të mungesës e një shumicë të qëndrueshme, shpesh parlamenti ka hasur në munges të kuorumit, janë anulluar seanca, po ashtu kjo shumicë e brisht ka stimuluar ose kanë nxitur subjektet ndryshme politike që të krijojnë shumica të reja, kanë nxitur po ashtu edhe partnerët e vogël brenda koalicionit qeverisës që të kenë apetitet mëdha, pra të bëjnë kërkesa drejt e partnerët më të mëdhej të koalicionit, dhe ka krijuar një jo stabilitet të madhë brenda qeverisë. Mirë po me Aleancën për Shqiptarët mendoj se do të krijohet një stabilitet i cili do t'i mundësoj qeverisë të atëshoj mandatin dhe në fund, pra dhe në vitin e arshëm, kur të përmbajtë parlamentarë. Gjelal, të falenderoj shumë që ishe me ne në Ballkan dhe që diskutuam gjere gjatë atë që po ndodh në Maqedoninë e Veriut. Falenderit shumë. Faleminderit. Miqtë e mi, ky ishte Ballkani edhe për sot. Vazhdoni të na ndiqni në televizionin APC News, në radion APC News, në 105 FM dhe në platformën ton apcnews.al.